Pacienti i doktor Freudit me regji të Besnik Bishës dhe lojën e aktorëve Gazmend Paja, Muzafer Xifla dhe Anila Bisha, u ngjit me sukses në skenën e teatrit Bylis mbrëmjen e Smërkurës. Nuk shpajim, që lloj gra problematike që tjetër. Pacienti i doktor Freudit përcolli mesazhe të forta sociale, si dashuria, e vërteta, bashkëtesa dhe mirëkuptimi. Aktori Gazmend Paja nuk e fshi gëzimin e tij pas premierës së kësaj shfaqjeje në vendlindje. Sigurisht që kjo ishte një sfidë për mua, por nuk është era e parë që unë bëj dramë në karierën time artistike. Sigurisht ajo ka sfidën e vetë, pasi është shumë e fortë ndjesia për ta kthyer publikun nga komiciteti që është mësuar në dramë. Është pacienti i doktor Freudit. Kjo është një bisedë imagjinare ndërmjet Freudit dhe Hitlerit. Është shumë aktuale, sepse në të tërsinë e saj mesazhet vijnë qartë tek spektatori për të pasur kujdes në këtë kohë që jemi, në përzgjedhjen e situatave qoftë politike, në përzgjedhjen e liderëve të tyre duhet kemi kujdes. Pacienti i doktor Freudit është pjesë e projektit teatror të Bashkisë së Fierit për vitin 2024. Nga ky projekt u financuan 6 shfaqje dhe 4 premiera, që do të shfaqen për herë të parë vepra të produksioneve teatrore shqiptare ndër më të mirat në vend. Këto shfaqje kanë sjellë në teatrin Bylis emrat më të spikatur të artit skenik shqiptar, duke nisur nga Luiza Xhuvani, Yllka Mujo, Olta Daku, Muzafer Xifla, Gazmend Paja, Anila Basha, Indrit Çobani, Andja Xhunga e të tjerë. Pacienti i doktor Freudit flet për takimin e Adolf Hitlerit dhe të fejuarës së tij me psikoanalistin e famshëm Sigmund Freud, se si mund të zgjidhin problemin e tyre të komunikimit. Gjatë seancës, Hitleri ekspozon frustrimet e tij që do të rezultojnë në gjakderdhjen e luftës së dytë botërore.